Askush si gruaja jote. Gruaja është si hëna që bën dritë natën. Përkundër errësirës së madhe, ftohtit apo të ngrohtit, hëna ajo është që bën dritë. Hëna është ajo që të hap rrugën të ecësh ti. Po, gruaja është si hëna. Askush nuk të don ashtu siç të don gruaja jote. Gruaja është si dielli, që pa të nuk mund të jetojmë. Gruaja është si rrezet e diellit, rreze diellit të pranverës. As nuk të djeg, por as nuk të lë të ftohësh. Gruaja është ditë kur ti je natën. Gruaja është natë kur ti je ditën. Gruaja është shoqëruesi më i mirë i jetës tënde. Askush si ajo. Kur të gjithë ngarejnë mbas dynjas, mbas punëve dhe obligimeve të tyre, kur të gjithë i mashtron pasuria materialja e kësaj dynjaje, gruaja nuk të shet për asgjë. Ajo është që të qëndron afër. Kur ti sëmuresh dhe ke nevojë për dikën që mjafton të rri afër, askush nuk afrohet. Vetëm gruaja është ajo që qëndron me orë të tëra pranë kokës tënde. Të gjithë mund të angazhohen në punët e veta, nuk mund të vijnë të vizitojnë kur ti ke nevojë. Gruaja është ajo që qan dhe rrjedh loti nga syri i saj për ty, për zemrën tënde, për dhimbjen tënde qoftë sado e vogël ajo të jetë. Gruaja përkundër shëndetit që mundet me pas, lodhjes, ngarkesës dhe stresit, Është ajo që çohet herët në mëngjes dhe të përcjell në punë. Është ajo që të përgatit ushqimin. Kur ti sëmuresh, edhe ajo sëmuret. Kur ti shërohesh, edhe ajo shërohet. Askush si gruaja nuk të don, nuk rri afër teje. Kur ti mungon pak minuta nga puna, ajo merakoset për ty. Kur të gjithë ngarejnë mas materiales, ajo ngaren mas teje, sepse ti je materialja për të. Askush si gruaja e cila lotin e rrjedh për ty sa herë që ti nuk je mirë. Kur ke nevojë të shkosh tek mjeku, ajo hup kontrollin, ajo mërzitet, ajo gjithçka e rrotullon vetëm që ti të shërohesh apo të shikosh se çfarë ke. Kur vdes ti, ajo të qëndron besnik ty. Qëndron besnik fëmijëve, i qëndron besnik shtëpisë dhe sakrifikon rininë apo jetën e saj duke mos u martuar edhe pse ka të drejtë, duke qëndruar afër teje me zemër, me shpirt edhe pse ti nuk jeton më. Kjo është gruaja. Askush si ajo.